dhe përtej shakas që këtë rast është më shumë se gjysma të vërtetës, i rikthehem fjalis për tënë që ADF-ja dhe sidomos shqiptarët e ADF-s që janë këtu, me siguri herët ose vonë, po unë shpresoj më herët se vonë, se na duhet tani kjo mbështetje, do ta zgjerojmë pak portofolin e tyre. Që me gjitha të, ka dhënë shumë rezultate deri tani, dhe fal bashkëpunime me ADF-n, ne kemi dhe programin e shkollës drejtorve që vazhdojnë. Duat mos haroj se s'mund të harohet UNICEF-i, cili ka një qasje shumë më aktive se sa më parë, dhe pa tjetër edhe Fondacioni për Shoqërinë e Hapur, i Shoqërisë Hapur, ose më e thënë COP Sorosi, që vazhdo ndimon, edhe pse jo si më parë për i të vërtetës, ka pas ndimuar shumë më tepër Sorosi në kohën kur ishin pushtet ata që sot e mallkojnë, ndërsa sot më pak, por si do qoftë, strategjikisht, në mënyrë të qëndrushme dhe të arsyeshme. Së duhet zgjatem më shumë, ju siguroj që ky nuk është një moment si gjithë tjerët.